Mirëmbrëma. Un jam Klodiana Lala dhe ky është emisioni Në Shënjestër. Grupet kriminale shqiptare janë kthyer në një shqetësim serioz për autoritetet e huaja dhe janë futur prej vitesh në radarët e këtyre institucioneve. Do të flasim sonte në emisionin Në Shënjestër për një nga grupet kriminale më të rrezikshme që ka vepruar jo vetëm në territorin shqiptar, por edhe në disa shtete dhe vende të Bashkimit Evropian. Bëhet fjalë për Italinë, Belgjikën edhe më gjërë. Do të flasim për bajrat e Shkodrës. Bëhet fjalë për një dosje që emisioni Në Shënjestër e ka siguruar nga autoritetet belge. Një dosje që tregon më së miri mënyrën se si klani i drejtuar nga Safet Bajri ka operuar në Belgjikë, duke shantazhuar me armë pronar të bizneseve të ndryshme me qëllim që ata t'i dorëzonin pasurit, por edhe ka shfrytëzuar për prostitucion vajza të reja, të cilat i rekrutonin në Shqipëri dhe trafikonin më pas në Belgjikë. Është një dosje që del për herë të parë. Është folur në fakt shumë për grupin kriminal Bajri, se si ata e nisën aktivitetin e tyre kriminal në qytetin e Shkodrës e më pas u zhvendosën në vendet e Bashkimit Evropian. Është folur për përplasje të forta me grupet e tjera kriminale në qytetin e Shkodrës, por edhe më gjërë, për bashkëpunim me grupe nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë, por sonte do të ndalemi tek dosja belge dhe titulli i emisionit Në Shënjestër është Në Brendësi të grupit kriminal ose klanit të bajrave në Belgjikë. Në fakt, grupi Bajri u godit në vitin 2018 nga policia shqiptare në kuadër të operacionit të koduar OAS. Në 2018, Safet Bajri përfundoi prapa hekurave bashkë me disa të dyshuar si pjesë e grupit të tij kriminal, pati arrestime edhe jashtë vendit. Ish-ministri i Brendshëm i kohës Fatmir Gjafaj deklaroi se bajrat janë një grup me influencë shtetërore dhe ndikim të madh në policinë e shtetit, por thuajse pjesa më e madhe e antarëve të këtij grupi janë sot të lirë, sepse për çuditë të gjithëve, vetëm një javë pasi u krijua prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, me sa duket pa patur as kohën ta lexoj dosjen voluminoze të bajrave, vendosi të shpallë mos kompetencën dhe ta kaloi këtë material voluminoz për dhjetra krime të kryera si brenda ashtu edhe jashtë vendit në kompetencë të prokurorisë së Shkodrës. Ndonse më herët prokurorët e krimeve të rënda, edhe pse u tundej karta e vetingut, edhe pse në fakt ishin të frustruar sepse nuk dinin asgjë për fatin e tyre që i priste, për shkak se ajo prokurori do shkrihej, u thua në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian për të siguruar prova për bajrat. Por tashmë, i vetmi për momentin që ndodhet prapa hekurave është Safet Bajri, duke vuajtur një dënim pikërisht për këtë dosje që ne do zbardhim sonte, një dosje që ka plot mistere, shantazh, por edhe brutalitet, ku mes të tjerve spikat ai që u cilësua mbreti Safet Bajri dhe vlezrit e tij. Në fakt, duhet theksuar që bajrat janë një grup që me sa duket do t'jenë shpesh në qendër të vëmendjes së autoriteteve të huaja dhe shqiptare për shkak të aktivitetit të zgjeruar. Përpara se të shkojmë në një dokumentar interesant për pjesën e parë të aktivitetit kriminal të bajrave në Belgjikë, unë do t'ju prezantoj me të ftuarit e mi, kam derin të kem sonte kolegen Fationa Medini. Fationa, faleminderit që jeni në Shënjestër. Faleminderit, mirëmbrëma Klodia. Dhe kolegun Poli Hoxha, një gazetar i njohur i kronikës që shumë vitet jetës i ka shpenzuar pikërisht duke u marrë me ngjarjet kriminale. Poli, faleminderit që pranua të ishit në Shënjestër. Faleminderit. Sigur se thash, gjobënja dhe shantazhi, tentativa për të ekzekutuar Lulzim Gërgjaliun, si i kërcënonin bajrat e Shkodrës pronarët e lokaleve në Bruksel. Ndjekim pjesën e parë të materialit dhe kthehemi me bisedë në studio. Brutal, të paskrupujt, të gatshëm për të kryer gjithçka për të vënë në jetë qëllimet e tyre kriminale. Kjo është historia e patreguar e bajrave, një prej bandave më famkeqe në veriun e Shqipërisë, por jo vetëm, edhe në Belgjikë, aty ku filloi lulëzimi dhe rënimi i tyre përfundimtar. Por si u kthye kjo bandë në tmerrin e rrugëve të Brukselit dhe të pronarëve të bareve? Cilat ishin mënyrat mizore me të cilat kërcënonin dhe shantazhonin çdo që u dilte përpara, duke mos njohur asnjë pengesë në arritjen e qëllimeve të tyre. Për herë të parë, në Shënjestër, sjell të plot të pathonat e bajrave në Belgjikë,
nëpërmjet dosjes së policisë belge. Dosje e cila na tregon ndërmarrjen kriminale që kishin ngritur katër vëllezrit Bajraj. Të investuar në prostitucion, zhvatje, kërcënime serioze për jetën, deri edhe në eliminime fizike. Kumbi të gjithë, ai që spikaste, ishte një emër, mbreti, apo ndryshe lordi, Safet Bajri, që pa kush më parë, ja dinte bëmat e vërteta. Për të rrëfyer pikrisht mizorinë e këtij grupi dhe kreut të saj Safet Bajri, do të duhet të kthehemi në vitin 2014, në Belgjik, aty ku banda nisi punët e saj të para të errta në botën e krimit. Por si mundi kjo band të ngrihej kaq shpejt në kupolën e krimit? Cila ishte mënyra se si punonte? Përse policia belge u vu në alarm dhe omerta që kishte përhapur kjo band, ku askush nuk guxonte të fliste? Si kjo band kërcenonte dhe shkatronte çdo biznes që nuk i bindej në lagjet e Brukselit, ku kush nuk bindej, në fillim paralajmërohej. Më pas banda niste nga kërcënimet verbale, deri tek plumbat. Lulzim Gërxhaliu, pronari një bari të sapo hapur në sheshin Simons, po u thonte atë mëngjes të herët të 20 qershorit 2014, në bulevardin Danbers, me makinën e tij Audi, ku papritur ndi plumbat të preknin automjetin e tij. I friksuar, ai vazhdoi rrugën. Gërxhaliu u bëri të njohur përfaqësuesve të rendit numrin GSM, të ashtu quajturit Riki, i identifikuar në bazën e të dhënave si Raman Aljimi. Riki, sipas të dhënave të policisë lokale, përshkruhet si një ndër 5 shefat e një bande hajdutësh të dhunshëm, të cilët kërcënonin dhe zhvasnin lokalet e natës, kryesisht në komunën Sharbek. Nga analiza e të dhënave telefonike, rezultoi se natën e goditjes së makinës së Gërxhaliut, Ali dhe Sead Selhani, i njohur ndryshe si Dushi, kishin patur 7 komunikime me njëri tjetrin, dhe njëri prej tyre kishte ndodhur në afërsi të vendit të ngjarjes, më 20 qershor 2014. Gjurmimi telefonatave nxori në pah se vetëm disa orë pas peshqeshit të plumbave, Riki, Raman Ali, provoi të telefonoj Lulin, i cili ja ktheu më njëherë telefonatën, çka konfirmon deklaratat e dhëna në polici nga Lulzim Gërxhaliu, më 28 qershor 2014. Gjithçka tashmë ishte e qartë. Pas plumbave fshihej banda e Bajrave. Dushi nuk ishte tjetër, përveç se Sead Selhani, vëllai me mbiemër të ndryshuar i Safet Bajrit, mbretit, që po terrorizonte baret e Brukselit. Edhe ky fundit, sipas dëshmisë së viktimës së atentatit, pjesëmarrës me të vëllain e tij në Coffee Diamonds, në të shtonat ndaj makinës së Gërxhaliut. E njoha Dushin prej të thënave. Bën pjesë në një grup shqiptar që krijojnë probleme në Bruksel. Nuk e kuptoj pse më kanë qelluar. Sapo kam hypur në një kafe në Simons dhe nuk dua probleme. E mësova nga persona të tjerë që rinë në jetër dhe ma kanë natën për shkak të një zënke që ka ndodhur në muajin shkurt të 2014-s. Jam menduar gjatë përpara se të bëj një padi, pasi kam frikë nga ky grup për namin që kanë. Tashmë, dhe vetë policia belge kishte një panoramë të qartë të aktivitetit kriminal të bandës rrezikshme nga veriu i Shqipërisë dhe të asaj se çfarë ishte aftë kjo organizatë kriminale të kryente. Por Lulzim Gërxhaliu nuk do të ishte pronari vetëm dhe i fundit i bareve që do të kërcënohej nga bajrat në rrugët e Brukselit. Siç Gërxhaliu do të pohonte në deklaratën e tij të mëtejshme në polici, grupi që për qëllim kishte zhvatje nëpërmjet dhunës apo detyrimin nëpërmjet tytës së armës për të marrë në pronësi baret në zonat e tyre të influencës, ishte i përbërë nga disa vëllezër, të cilët mbanin mbi emra të ndryshuar. Jemi rikthyer, sikurse e ndoqët nga materiali. Medini, është një bandë investuar në zhvatjen dhe kërcënimin me armë, kryesisht ka vënë në shënjestër biznesmen shqiptarë të cilët zotrojnë biznese në Belgjik. Si pas këndë vështrimit tuaj, si mundi banda e Bajrave të ngrihej kaq shpejt në kupolën e krimit? Dhe me aq sa ju keni informacion, sepse jeni njohës e mirë e krimit organizuar që vepron në Europë,
Cila ishte mënyra që me cilën punonte kjo band? Klodi, faleminderit. Në fakt ishte shumë interesante kjo pjesë dokumentare që ju sapo shfaqët, sepse është qartë si duket, domethënë që banda e Bajrave është një band polikriminale. Domethënë ku flasim për atë që quhet polikriminalitet, do të themi faktin që ata kishin disa portofole, po themi, në aktivitetet e tyre kriminale. Duke nisur që me trafikun e qenieve njerëzore, prostitucionin, duke nisur me lëndët narkotike dhe pastaj duke pasur edhe këtë pjesën tjetër operacionale të zhvatjes të bizneseve. Domethënë nga ajo që duket është kjo band është nga bandat më të strukturuara mbase që ka pasur Shqipëria. Dhe u mendoj domethënë që udhtimi i kësaj bande në për të bërë ajo çfarë u bë domethënë me pikun e saj, po themi në fundin e viteve domethënë 2016-2018 po themi, para se ndodhte dhe arresti, ka ardhur pikërisht për faktin sepse kanë qenë të ardhurat e prostitucionit. Ato të cilët kanë krijuar një bazë të rëndësishme për këtë band kriminale që më pas të mundej të investonte edhe në aktivitetet e tjera, siç është trafiku i kokainës, po themi që është një lojë edhe më e madhe për grupet kriminale. Në fakt, ajo çfarë banda e Bajrave ka bër, nuk ka qenë ndryshme nga ajo që kanë bër shumë shqiptar, shumë banda të tjera krimi organizuar shqiptar, po themi në fundin e viteve 90 edhe në fillimin e viteve 2000. Duke qenë ata kanë targetuar kryesisht vendet e Beneluxit, duke qenë se këto vende si Holanda, Luksemburgu edhe Belgjika janë vendet të cilat kanë pasur politika më liberale për sa i përket prostitucionit, po dhe kështu edhe konsumit të narkotikëve. Këto banda janë të vendosur aty dhe kanë pasur si thua terren për të ngritur. Duke nisur me prostitucionin dhe me të ardhurat që ata kanë krijuar, kanë kaluar pastaj në krimet e tjera më të, po themi, më të rënda, jo më të rënda për sa i përket se gjitha krimet janë njësoj edhe me efekte viktimat e tyre, por tek kokaina merrin më shumë para edhe më shumë para. Dhe po ta shikosh domethënë gjithë tranzicionin e grupeve shqiptare, e kanë nisur me kanabisin, e kanë nisur me prostitucionin dhe më pas kanë kaluar tek kokaina. Dhe në momentin që kanë kaluar tek kokaina, konsiderohet si të thuash maja e asaj që ata mund të arrijnë. Fitimet janë marra mëndse dhe fuqia e tyre sigurisht që shtohet. Oxha, përse në Shqipëri drejtësia ishte e paaft për ta ndaluar këtë band kriminale, e cila në fakt shenjat e para të përfshirjes në aktivitet kriminal nisin Shkodër, më pas u zhvendos në vendet e Bashkimit Evropian. Mendon se është një polici e paaft, e korruptuar, mendon se kjo band ka realisht atë fuqinë që sikurse thot ish-ministri i Brendshëm zoti Gjafaj, ka mbështetje shtetërore dhe ndikim të madh në policinë e shtetit? Atëherë, banda ose organizata më sakt, sepse nga band kaluan në organizatë e Bajrave, është shembulli tipik i asaj i alarmit që kanë ngritur ndërkombëtarët, se që çështja e krimit të organizuar shqiptar, shqipfolës në Evropë dhe në botë, e ka mëmën, po edhe origjinën, por edhe mënyrën e zgjidhjes e ka po në Shqipëri. Në që kuptim? Në kuptimin që këta shkojnë jashtë vendit, meren me punra të vogla, zgjerohen, brutaliteti karakteristik i këtyre lloj bandave i bën në vendet të tila, si që është Belgjika, për shembull, Gjermania, apo gjithë vendet e Evropës që të dalojnë nga krimi tjetër që është më tradicional atje dhe është më i adaptuar me ligjet apo me policinë apo më i tërhequr dhe arrinë domethënë që të fitojnë territore. Por çfarë ndodh? Ndodh që si bazë logjistike kanë gjithmonë Shqipërinë. Dhe Bajrat kishin ngritur një organizat në Belgjikë dhe në gjithë vendet e Beneluxit, po dhe në Gjermani është zakonisht shumë, kishin investuar dhe në rritje dyqanesh dhe kishin kaluar nga shfrytëzimi i prostitucionit me pak prostituta në fillim, kishin kaluar tek drogat e rënda, sa që tentuan edhe domethënë edhe për laborator në Shqipëri. Pastaj filluan me skemën e job venjeve, do më thënë më sakt është skema e fanshme e mafisë së viteve 80 të Amerikës, do më thënë që ju shkonin bizneseve dhe ju thoshin që do paguani kaq lek, pse do t'ju mbrojmë ne nga pjesa tjetër e krimit. Mirë po, këto nuk funksionojnë më, sidomos në vende si Belgjika e tjere tjere. Edhe në Shtetet e Bashkuara ishte, qose e mbanë më në ti, do më thënë, që ishte rasti fundit i shqiptarve që donin të bënin në New York, që ishte dhe i rapos
që pjesë e Krasniqit, e vëllezër e Krasniqit në New York, do më thënë, dhe u goditën, sepse këto janë bërë shumë të ndjeshme për këto vendet. Do më thënë, është më, janë më tolerant për krimet të tjera, janë më tolerant për krimet të tjera, sa për këto, kurse duat të dalë. Unë do të themë një gjithë që më se zjesë. Po, atere, do dalë. Tani, mbështetja politike në Shqipëri e krimit organizuar ka qënë prezente. Sigurisht, tashmë mund tjetë më kamufluar, por do me thënë, krimi shqiptar është rritur me politikën shqiptare. Ne vetëm po të kujtojnë, do me thënë, atë të qëfar ne kemë pasur në Shqipëri, që është kultivimi kanabisit. Po themi, dherë në vitin 2014, Lazarati ka qënë aty. Do me thënë, prodhon të tonelatat të tëra Lazarati dhe mbaj aty. Në 2016, me ndryshimin e qeverisë, ajo që ne pamë është gjithë Shqipëria kultivon të kanabis. Tani, si mund të ndodhin këto fenomene, në qofë se ti nuk kërkon, nuk bashkëpunon, do me thënë, duke njësur shumë autoritetet e policisë dhe dherit ata që janë mësi për tyre. A ju bënë përshtypje me dini fakti që bajrat janë të organizuar një form të tilë që janë kryesisht nga njëta familje, rreth i tyre shoqëror, po të shikosh dosjen, janë tre apo katër vëllezër, të gjithë të vendosur në hierarki, fjala e më të madhit është urdhër për të tjerët, janë brutal mënyrën si veprojnë. Shiko, është shumë interesante në fakt. Në fakt, po të shikosh gjithë strukturën e grupeve kriminale shqiptare, grupeve të mëdha kriminale shqiptare, në qendër në bërthamën e tyre është gjithmonë familja. Do të jetë vllai, do të jetë kunati, do të jetë dikush tjetër, domethënë që është në lidhje krushie ose në lidhje gjaku. Nëse pastaj kalojmë tek rrethi dytë i funksionimit të kësaj organizatës kriminale, do të gjejmë që ka njerëz nga vendi ku ata jetojnë, nga Shkodra po themi. Pjesa rrethi dytë është pjesa e Shkodrës. Rrethi tretë pastaj mund të jenë të tjerë personazhe kriminale nga shqiptar. Shqiptar, dhe pastaj po themi në rrethin e katërt, ajo çfarë ndodh është këta bashkëpunojnë me komsi të ndryshme, me Maroken, Algjerian, në varësi të vendit. Edhe me serbët. Edhe me serbët, patjetër që edhe me serbët, me çdo lloj tjetër komësie që u leverdis në operacionet që ata bëjnë. Tani Klodi, unë duhet të them vetëm një moment të them diçka në lidhje me brutalitetin, sepse në fakt është shumë e rëndësishme. Ajo që duket se ka rrëzuar të bandë, ka qenë brutaliteti. Sepse në momentin që ti nxjerr armë në një vend të Bashkimit Evropian apo themi në një vend si Belgjika, aty karriera jote mbaron. Kryeqytetin e bes. Mbaron. Do me thënë, dhe ajo që bajrat nuk kanë pasur sofistikimin. Sepse në qofë se bajrat duke ishin sofistikimin, për të kuptuar që ajo pjesa e shantajit të bizneseve dhe pjesa armëve nuk duhet të ndothe, por ata duhet të vazhdoni dhe të merësh me këtë pjesën e trafikut, por duke parë të gjithmonë në formë në një biznesi, ata sigurisht që sot do të ishin të paprekur. Por në momentin që... Ndani të njëti në qëndrim me fationën, pra e shikon e shumë do t'ju jap dhe një shembull për bajrat këtu në Shqipëri për këto lidhjet. Andaj mendojnë shumë fuqi, domethënë mendojnë shumë për komunitetin, mendojnë shumë për impaktin e krimit në qytetarët. Domethënë ndonjëherë një krim i cili bëhet në mënyrë brutale siç ka thënë Jona, domethënë dhe godet biznesin ose godet domethënë është i dukshëm dhe shqetëson përditshmërinë, rendin publik, domethënë është më parësor shpeshherë për ata se sa trafiqet që dihet që janë ndërkombëtare dhe që lëvizin në shtete të ndryshme etj. të cilat siç e kemi parë nga gjithë dosjet, për shkakun shikojmë dosjet e italianëve, të belgëve etj., të cilat ata i ndjekin siç kemi shprehur neve, e kapin lepurin me qere. Domethënë ndër vite i kopsisin pak nga pak, i mbajnë në monitorim, duan t'i eliminojnë deri në ashtu. Kurse këtu keni drejt sepse kur qëllojnë kështu në mes të Brukselit. Në Shqipëri në momentin kur belgët e konsideruan mbretin. Çfarë ndodh? Dhe erdhi një moment që belgët për këtë grup janë disa grupe të tjera dhe ka ndodhur skandale që ne gazetarët nuk i kemi marrë vesh. Skandale të nivelit deri kryeministrash. Skandale, do më thënë, ministra shpo e po, do më thënë, që dhe Zoti Gjafa e ka ditur këtë problem, pra ndaj është detyruar me natyrën e ti që të thotë diçka më shumë që thotë kanë mbështetje. Historia është e këti lloj, do më thënë, që ata qalojnë kur vjen puna në Shqipëri, se çfarë bëjnë, bajrat ishin tipik që kishin grupin andej dhe vinin në Shqipëri e tonin në Shkodër, ne i kemi parë dhe si peshkatar, meremi me peshkim, apo jo, i kemi parë dhe si kur kishin vetëm mereshin me baste, e tjere tjere, dhe në fund fare për baste u dënuan. Dhe ka që të fuqishëm ishin në Shqipëri. Kishin akuzat rënda, prokuroria për krimet rënda. Po për qëri dënuan? Hoxha i akuzoj për vrasje, për plasje me grupe tjera kriminale, gjovënje. Pa diskutim, ndaj kam gritur këtë temë, për parë se si një grupim, erdi nga një sër akuzat, erdi dhe rikëtu. Ti ke dosjen dhe vërtet është e të mershme dhe dokumentarit të regoj një pjesë, dhe të majnë e isbergut, por në qofë se flasim me letra të gjykatës
me letrat e gjykatës së Shkodrës, e gjithë kjo organizat, përveç Safetit që është dënuar nga autoritetet belga, jo se ai këtu do kishte dalë edhe për peshkrim të jashtëligjshëm. Me... Safeti po ta kishte në gjykatë shqiptare. Oxha, vetëm ata, vetëm Safeti është dënuar nga autoritetet e theksoj belge, kurse pjesa tjetër e grupit është e dënuar për bazë të jashtëligjshme që po ti marrësh 90 shqiptarëve telefonat. Tani në këtë moment do jem do t'i kapësh duke vënë Manchesterin tani se është në Champions League. Do të them vetëm diçka kur pyetë. Do të thënë kjo është sheshariake. Atëherë kjo tregon më falë dhe mbyllova. Jo, s'ka gjë. Kjo që bëri gjykata, mua më konfirmoi informacionin që s'e kam thënë asnjëherë dhe po e them te ty, që Bajrat kishin kapur gati gjithë institucionet që i kishin në dorë në Shqipëri dhe ishin një lloj organizata dhe është madje e të cilat investonin, sidomos në polici. Çfarë ka ndodhur? Ktu ka ndodhur që është alarmuar zyra e kryeministrit belg dhe i është dërguar ultimatum, edhe sepse janë dekonspiruar disa herë. Kanë ardhur prokuror dhe etus belg në Shqipëri dhe janë dekonspiruar. Ministria e Drejtësisë ju kanë thënë bëni verifikimin e pasurive të këtyre ndërkohë që i kishin në hetim. Kur ju është kopësitur kjo dosje andej, ju kanë thënë ndihmoni. Çfarë bëjnë në Shqipëri, ku i kanë, ku i pastrojnë parat që fitojnë këtej me trafiqe dhe janë bllokuar krejtësisht. Ka qenë identike si çështja e Xibrakës që u detyruan gjermanët që erdhën këtu sepse filluan po i dekonspironin. Dhe Bajrat janë dekonspiruar faktikisht. Dhe nuk arritën belgët, domethënë që këtë organizat ta kopsiste. Dhe kjo ka ndodhur këtu dhe prandaj thotë se kanë lidhje ashtu, kanë patur lidhje shumë të fuqishme në polici, saqë belgët kanë këtu një oficer kontakti në Tiranë i cili mbulon gjithë vendet. Domethënë dhe Gjermaninë dhe të tjerë, domethënë i mbulon gjithë vendet sepse është i përgjegjës i gjithë Ballkanit, madje edhe Greqinë për krimin e organizuar për Ballkanin. Dhe duhet të dish që ai ka shkuar disa herë në zyrën e Xhafait, ka shkuar disa herë në zyrën e ministrit drejtësisë vetëm për Bajrat dhe gjithmonë ka ndeshur në një mur, në vonesa, në burokracira etj etj. Për mos folur për dekonspiracionin, kjo është situata. Nëse ne flasim për bashkëpunimin, më lër të pyes. Autoritetet belge janë realisht dhe kanë qenë realisht shqetësuara jo vetëm për grupin kriminal Bajri, pra për atë që unë kam konsideruar si klani Bajri, por edhe për grupe tjera kriminale. Por pyetja ime për ju është kjo, si e shikoni ju faktin që ndërkohë Belgjika kopsit një dosje të detajuar, punon muaj e muaj tërë për të hedhur dritë mbi aktivitetin kriminal të Bajrave, të cilët papritur zbritën një ditë në Belgjikë dhe thanë ne jemi këtu, ne jemi zotër, ne mund të bëjmë gjithçka, dhe nga ana tjetër, drejtësia shqiptare me arsyetimin që janë dy, pra dy bashkëpunëtorë në krim dhe jo tre, dhe duke mos patur tre veta nuk mund ta konsiderojmë grup kriminal, i ka çliruar nga akuzat. Më jep një mendim duke e parë në të dyja këndvështrimet. Në drejtën në fakt sepse është me konventa me konvent OKB-s, ajo çfarë quhet krimi i organizuar është kur tre njerëz bashkëpunojnë. Po tre njerëz bashkëpunojnë edhe për të bërë një edhe për të marrë një rushfet, edhe për të lvizur 1 kg lënd narkotike në një vend në vendin tjetër, sigurisht ka tre veta që bashkëpunojnë, sepse dikush e pret, dikush e transporton, dikush e dërgon. Do të thënë nuk ka asnjë lloj dhe sidomos dikush e pastron produktin këtu. Po mos i futen, po duket se jo, po ai është kryesori. Tani të mos konsiderohet, do të thënë grupi si punë e Bajrave, grupi strukturuar kriminal, do të thënë ose grupi i organizuar kriminal, unë nuk e di se kush mund të quhet. Si e shpjegon? Po do të thënë këtu shpjegoj, mund ta shpjegoj me fakt se këto duan të kuptojnë. Sepse tani drejtësia, sepse drejtësia në fund fare vendos gjykata, po ka disa hallka po shkuar deri tek gjykata apo jo. Mund të ketë pasur presion politik, unë këtë nuk e di. Por ajo që unë di është grupet fuqishme kriminale, si ajo e Bajrave, edhe në vende të tjera, në fakt edhe në qytete të tjera në Shqipëri, janë shumë aktiv në fushat e zgjedhore. Sepse këta njerëz ju shqetëson sjellin para. Midini, dhe sidomos këta kanë qenë aktiv dhe për gjitha forcat, për të dhënë vite në publicitet. Ju shqetëson fakti që SPAKU e ka patur këtë dosje, sepse dosja filloi nga krimet e rënda, u hetua deri në një farkohe, kjo prokurori u shkri, u shëndrua në SPAK, dhe në fakt ju shqetëson fakti që SPAK e ka mbajtur vetëm një javë në dorë këtë dosje dhe besoi një javë. Mua më është dashur bashkë me stafin tim një muaj të paktën për ta lexuar dosjen belge. Ju shqetëson fakti që ato menjëherë pa e lexuar, pa e parë çfarë ka brenda, kanë shpallur mos kompetencën dhe i kanë kaluar topin në gjykatën e Shkodrës, në prokurorinë e Shkodrës që është prokurori dhe gjykatë e vogël,
dhe bajrat kanë ndikimin e tyre pa diskutim. Shiko, unë nuk e di domethënë udhëtimin e dosjes, po i marr të mirë që na gjithë ato që ju thoni, se sigurisht janë të dokumentuara dhe për këtë dhe për këtë ju garanton. Unë sigurisht mendoj që një grup si punë grupi bajrave duhet të jetë në kompetencën dhe duhet të jetë në një nga gjërat kryesore që s'paku në fakt duhet bëj sepse për atë është ngritur. Kështu mendoj dhe nuk më duket normale në fakt që këto çështje kaq të mëdha dhe këto grupe të cilat janë transnacionale, këto nuk janë as grupe shqiptare, këto janë grupe me efekt në gjithë Europën, të mundet të gjykohen nga një gjykatë e Shkodrës. Po kjo, jo mos më habit fare, sepse kjo të regon pikrisht atë që ka thënë Xhafaj, që sa po tha shumë, dhe që është reale, do më thënë që, do më thënë, sikur këta investojnë shumë atë mëdha, dhe kanë krijuar dhe një rjetë lidhjesh, që fillojnë me politikën dhe pastaj politikat i shtrinë, se politika është si puna e kokës meduzës që nga politika kap një politikan, disa deputet ose do më thënë një strukturë politike dhe ata pastaj ta shpërndajnë në institucionet, në polici etj. Dhe çfarë ndodh? Kjo është shoqëruar edhe me pagesa. Çfarë ndodh? Ndodh që kjo heqja dorë spakut për bajrat, do më thënë, dhe ka dhe disa raste tjera spaku, domethënë që neve jemi grupe kriminale jemi habitur, po jemi lemeristur se si spaku nuk i merr kur merret me çfarë do lloj gjaje, e kemi parë që është marr dhe kur heq dorë spaku, unë këtu vërtetoj fuqinë e këtyre mbi institucionet shqiptare. Nuk ka tjetër shpjegim, domethënë se janë të paaftë ata të spakut apo nuk e kuptojnë ata që këtu bëhet fjalë, sepse këtu bëhet fjalë jo vetëm për krim të organizuar, por interkrim, polikrim, do më thënë, sepse ke shumë vepra penale dhe pastaj ke dhe ata të kanë ardhur porosit, letër porosit për këta nga Belgjika, që ju ka kërkuar, i kam lexuar, që ju ka kërkuar, po pastrojnë paratë të madhe në Shqipëri, sepse ata ty e kanë, do më thënë, kanë edhur paratë të madhe dhe po pastrojnë në ndërtim në lojrat e fatit dhe në gjërat e tjera. Se qfar do më shumë spaku, dhe spaku do të mjafton të vetëm deklarata ministrit të brendshëm. Kaq, vetëm ajo reshti, vetëm ajo fjala të merrni deklaratën, sepse spaku më thotë që neve e kemi me politpom, kur thotë, te brenda deklaratës ke gjithë shkakun që është krijuar spaku, me kushtetut që ka spaku, edhe gjithë objektivin e vetë, ke te deklarata e Fatmir Xhafa që thotë, kanë lidhje me zyrtar dhe politikan. Ka më motiv për spaku? Më duhet të shkoj në publicitet, në pjesën e dytë do të kemi një dokumentar shumë interesant që për herë të parë dalin dëshmitë e pronarëve të lokaleve që janë shantazhuar nga grupi kriminal Bajri. Publicitet dhe kthehemi për ta ndjekur. Si shkatruan bajrat lokale të Liridon Salihit, hetimet e policisë belge dhe për herë të parë zbardhet mënyra se si hetuesit belg arritën të binin në gjurmët e klanit kriminal të bajrave të Shkodrës. Ndjekim pjesën e dytë të dokumentarit, janë dëshmi të pasbuluar asnjëherë, janë pronar lokalesh që tregojnë të merrin që kanë përjetuar duke u shantazhuar me armë me qëllim që t'u dorëzonin pronat pjestarve të klanit të Safet Bajrit. Ndjekim dokumentarin dhe rikthehemi me bisedë në studio. Por, kush ishin vlezrit që po terrorizonin pronarët e bareve në Bruxelles? Si funksionon të grupi? Ku ishte vendosur shtabi tyre në Bruxelles? Si pas policisë belge, banda që zhvillon të aktivitetin kriminal kryesisht në Bruxelles, vepronte dhe sillej si një nomenklaturë tipike shqiptare, ku në krye të punëve ishte dhe pyetej vëllai më i madh. Edhe pse ishin katër vëllezër, ata i bindeshin rendit të tyre patriarkal në mënyrën e funksionimit të grupit. Në krye të punëve të grupit ishte vëllai më i madh, Ilir Bajraj, me mbiemrin e ndryshuar Rustemi, ku edhe pse ndodhej prej kohësh në burg, i dënuar për vrasje sipas rendit klanor, ishte ai që pyetej për çdo sipërmarrje kriminale të grupit. Në radh, po si pas dosjes belge të bajrave, Iliri zvëndsohi në punët e ti nga vëllai i dytë, Sead Selhani, i njohur si Dushi. I treti në radh, vinte Safet Rustemi, dhe i fundit, Bardhyl Rustemi, ku edhe pse duhet të vuan të një dënim të rëndë, gjarkullon të lirëshëm.
Ajo që u kthye në shqetësim serios për policinë belge, ishte fakti se ky grup ishte gjithmonë i armatosur. Ata po tentonin të rrisnin influencën mbi prostitucionin dhe trafikun e drogës, veçanërisht duke sulmuar pronarët e disa lokaleve për të marrë atyre baret nën kontroll. Policia krahas të dhënave mbi grupin, tashmë kishte në dorë edhe shtabin ku ata ishin vendosur. Cafe Cools, në komunën Sharbek, ishte streha nga ku bajrat lëshonin urdhrat për kërcënimin dhe ekzekutimin e viktimave të tyre të radhës. Liridon Salihi ishte një tjetër pronar baresh, i kërcënuar nga bajrat në Bruxelles. Më datë 25 shtator 2014, Salihi shkoi në polici dhe bëri një ankesë për kërcënime dhe tentativë zhvatje. Ai tha se ishte drejtuesi disa lokaleve në Bruxelles dhe se vllai i tij merrej me makinat e lërave të fatit, dhe se disa persona që bënin pjesë në një bandë keqbërëse dhe aktive në mjedisin e prostitucionit, shitjes së drogës, kishin shtrirë prej disa muajsh duart edhe mbi disa lokale ku vendosnin njerëzit e tyre në drejtimin e këtyre kafeneve. Në dëshminë e tij në polici, Salihi rëfeu se ishte kontaktuar me emër të bajrave nga një mik i quajtur Flamur. Dje në mbrëmje një mik i quajtur Flamur më telefonoi. Më tha që e kishin kontaktuar një bënd shqiptarësh të drejtuar nga dy vlezër, Sead dhe Safet nga Shkodra. Këta individ bëjnë pjesë në një bënd që merret me prostitucionin dhe shitjen e drogës. Më transmetuan mesazhin për t'ia lënë kafet me qëllim që njerëzit e tyre që kanë ardhur nga Shqipëria t'i rimarrin. Për gjatë kohës që ndodhej në komisaria, Liridon Salihi mori disa thirrje telefonike, të cilave nuk ju përgjigj, por që sipas tij vinin nga një numër që i përkiste kësaj bande. Për të ilustruar dhunën në rritje të bandës së bajrave, Salihi ofroi si shembull para policisë Cafe Cool në pronësi të një turku, që ishte sulmuar nga banda, pasi pronari nuk u ishte bindur. Miku im Flamur më shpjegoi që për gjatë kohës që thonin të gjitha këto, nxjernin armët përpara tij për t'i treguar vendosmërinë e tyre. Sapo jam takuar me mikun tim Flamur që pati shkuar tek ata për të provuar t'i qetësonte dhe t'u thoshte se ne i kemi shitur të gjitha, por ata janë përgjigjur që kjo nuk ecë tek kështu. Ata i than Flamurit që në darkë do t'i thyenin të gjitha makinat. Ashtu siç kishin premtuar dhe kërcënuar, dy ditë pasi Liridon Salihi kishte bërë kallëzimin në polici, pavarësisht këtij fakti, banda u shfaq në lokalin e tij. Më 27 shtator 2014, rreth orës 1 të mëngjesit, Liridon Salihi i telefonoi policisë duke i thënë se personat që patën premtuar se do të riktheheshin janë përpara portës së kafes Teatro, të armatosur. Pronari kafenes deklaroi se që nga koha e telefonatës deri në mbrritjen e policisë në vendngjarje, tre persona ishin futur brenda dhe kishin thyer makinat e lojrave. Tre personat kishin hyrë me një çekiç. Ai që mbante çekiçin në dorë ishte bjond, ndërsa njëri nga dy të tjerët kishte në dorë një thik dhe ja tregonte njerëzve që ndodheshin aty. Bjondi me çekiçin e tij thyente qelçet dhe ekranet e makinave, po ju jap gjithashtu numrin e telefonit të shefit të tyre, atij që i ka dërguar tek unë, një farë Safet Bajeri. Ishte pikrisht ky numri që dy ditë më parë shqetësonte në telefon Liridon Salihin, ndërsa ky i fundit ndodhej në stacionin policor. Që pas verifikimeve, doli se i përkiste bajrave me mbiemrin e ndryshuar Rustemi. Ndërsa në vendngjarje policia konstatoi veç makinave të shkatëruara të lojrave të fatit, edhe copa qelqi në dysheme, si edhe një shkop bejsbolli të thyer në tre pjesë. Lidhur mbi këtë ngjarje, inspektorët morën në pyetje edhe dy persona të tjerë, midis tyre edhe kamarierin e lokalit që u shkatërrua nga furia e bandës së bajrave. Rreth orës 1 të mëngjesit kanë hyrë në kafe tre persona. Njëri që mbante një shkop bejsbolli në dorë nisi të thyente bingo dhe një slot. Dy të tjerë që shërbenin për të ruajtur krahat nuk thanë asgjë. Qëllimi i vizitës së tyre ishte që të friksonin pronarin. Kjo është një band që rrit tërë kohës te Cafe Cools. Me datë 30 shtator 2014, Liridon Salihi u mor sërish në pyetje nga policia. Ndodhesha përballë nga krahu tjetër kur tre shqiptarët erdhën me një Mercedes ngjyrë gri. Kjo ishte mënyra e tyre të vepruarit, vjedhje me dhunë dhe kërcënim. Policia e Brukselit bëri me njëherë verifikimin e automjetit. Automjeti Mercedes me targa shqiptare u ndalua 3 orë më vonë në Saint Jose, Tin Nod, me 3 persona brenda. Por asgjë dyshim të nuk u gjetë në autovetur, dhe asnjë nga 3 personat nuk u identifikuan nga pronari lokalit Teatro. Kjo autovetur që i përket bashkë të akuzuarit Sirian Alia është kontrolluar disa herë në lagjen Yser në drejtimin e pronarit të saj, Safet Rustemi, e vetmi adresë në Belgjikë ende regjistruar në GPS është ajo që korrespondon me Cafe Cools.
I pyetur nga policia, pronari më parshëm i lokalit Kulls deklaroi se kafenen e mori në pronësi një shqiptar me emrin Sokol dhe një fart dushi, që sipas tij, çdo herë që vinte, luante të fortin në kafe. Nuk jam kërcënuar kurrë nga këta njerëz. Asnjëherë nuk kam parë armë, por kishte një opinion shumë të keq mbi ta. Ishin tërkohës në telefon. Udhtonin me një Mercedes Brick ose me taksi. Një muaj pas shkatrimit të kafe teatro, policia rimori në pyetje kamarierin, ku ky i fundit identifikoi qartësisht përmes një seti fotosh të quajturin Mucha, si personin që kishte thyer makinat e lojrave të fatit. Ndërsa përsa i përket autoveturës Mercedes, me targa të Shqipërisë, edhe pasi u tha nga policia se ishte përdorur nga autorët e ngjarjes, ai tha se e shikoj ende rregullisht këtë autoveturë tek rrye Brambant në Skarbek sipas përshkrimit që më është bërë, me xhamat e errta në pjesën e pasme. Është pikërisht kjo autoveturë për të cilën është fjala. Por kërcënimi i Bajrave ndaj pronave të Liridon Salihi nuk do të ndalej vetëm me shkatrimin e kafe teatro. Ai në vazhdim do të ishte edhe më i egër. Më datë 28 shtator 2014, rreth orës 03:50, dy persona futen në kafe Le Gambinus, që ndodhet në komunën Gonshor Avenue, Vihardes Quint, pronë dhe kjo e Liridon Salihit. Në hyrje ta përballen me truproje Naim Zeka, i cili njohu edhe njërin prej agresorve, të quajtur Halim. 15 minuta më vonë, tre meshkuj tentojnë të futen në lokal, por truproja u andalon hyrjen me arsyen se aty po zhvillohej një mbrëmje private. Tre meshkujt tentuan gjithsesi të futen me forcë, por nuk i arritin qëllimit. Është ky momenti ku një person i katërt, që rrinte i tërhequr, qëllon katër herë me armë zjarri mbi qelçin e vitrinës së lokalit, duke plagosur gabimisht vetëm një person në këmbë, pikrisht njërin prej shokëve të tij. E kemi tepër të vështirë që të marrim të dhëna në raport me atë që bëhet fjalë në këtë dokument, sidomos në lidhje me autorët. Në fakt, pronarët të lokalit nuk dëshironin të shpreheshin, por preferojnë t'i rregullojnë punët shqiptarçe, gjë që na u tha qartësisht. Në fakt, sipas tyre, drejtësia belge nuk kryen punën e saj dhe nuk reagon ndaj këtij rrjeti që kërcënon shumë tregtar të Brukselit. Na është thënë qartësisht se është mafia shqiptare që bën presione verbale dhe të tjera me qëllim që të vjedhë sa më shumë tregtar. Por ndërkohë që policia vazhdonte kqyrjen e vendit të ngjarjes, pa u friksuar as pak, banda vazhdonte të kërcënonte në distancë pronarin e kafenes që kishte sulmuar, çka tregonte për rrezikshmërinë e tyre. Disa minuta pas ngjarjes, njëri prej pronarëve të kafe La Gambinus informoi inspektorët e policisë se një autoveturë dyshimt sapo kaloi me një shpejtësi të ulët përpara lokalit. Është një Golf 5 me ngjyrë të errët. Targa i fillon me 1CBB. Kishte dy persona brenda. Njoha pasagjerin e përparm si një ndër pesë shefat e bandës. Ju informoj se këta persona kërkojnë lokalin ton, por që ne refuzojmë. Pasagjeri në autoveturë quhet Kol. Forcat e rendit ju vunë me njëherë nga pas automjetit dhe ndaluan bashkë me dy uthtarët. Ata ishin pasagjeri Raman Algimi, i implikuar 3 muaj më parë në episodin e goditjes me armë zjarri mbi automjetin e Lulzim Gërxhaliut dhe një që njihet me nofkën Riki dhe Kol. Ky i fundit pretendoi se s'kishte të bënte fare me ngjarjen, dhe se kishte kaluar përpara lokalit Le Gambinus pare rastësisht dhe se ishte duke bërë një xhiro të vogël me petur. Besart Salihi, njëri prej dy pronarëve, ju përgjigj kështu pyetjeve të inspektorëve të policisë në lidhje me të shtonat mbi lokalin Le Gambinus. Një bandë organizuar vepron në mjediset e natës në shkelje të hapur, konkretisht me kërcënime, zhvatje e tjerë. Ky rrjet drejtohet prej 5 personave, ku gjithë secili ka në varësi nga 20 deri në 30 persona. Duke qenë se ne nuk pranuam vjedhjen e tyre të dhunshme, ata vendosën që të na bëjnë presion në mënyra të tjera, shkatërime e tjerë. Mund t'ju them se 5 kokat e këtij grupi kriminal janë Dushi, Sokoli, Sameti dhe Safeti. Dhe një tjetër lokal i imi është hyer me urdhër të tyre, por me dorën e ndërmjetësve. Liridon Salihi, pronari tjetër i lokalit Le Gambinus, ndërsa u pyet nga inspektorët e policisë 2 ditë pas sulmit, më 30 shtator 2014, tha se disa minuta fare ngjarjes, Halimi ishte te kafeneja me Sokolin. Ati e kanë takuar kushëririn tim, Naimin. Halimi e njihte mirë, ndaj dhe kanë bashkëbiseduar, por Naimi më tha se ishte evidente, sa i shikonte gjithkund. Pasi u larguan disa minuta më vonë, 4 shqiptarët erdhën, ata tentuan të hynin në lokal, por kushëriri im Naimi nuk i la, duke mbyllur edhe portën. Në atë moment, Naimi ka dëgjuar të shtënat me armë zjarri, disa plumba goditën lokalin,
Me sa Naimi më tregoj, veç Biondit ishte gjithashtu edhe Sokoli, që u plagos nga të shtonat. Një gjë është e sakt, Sokoli ka marrë një plumb në këmbë. Tashmë ishte e qartë edhe për policinë, se pas sulmeve ndaj bareve në lagjet e Bruxellit, fshihej dora e bandës së Bajrave. Një pjesë e mire të thënave të Liridon Salihit në deklaratën e tij na mundësuan që të identifikojmë se të dyshuarit janë Sead Silhani, ndryshe Sead Rustemi dhe Safet Rustemi. Ata janë veçanërisht të njohur në këto rrethe pasi dy të sipërpërmendurit janë shefat e një bande prej Shkodre dhe tepër aktiv në disa fusha kriminale. Salihi thot gjithashtu se banda e tij është ngjitur pas atij dhe të vëllait për arsye të miqësisë me Lulzim Gërxhaliun, kundërshtar në sytë e kësaj bande dhe që ka qenë viktime një tentative vrasje nga kjo band. Ndërkohë që sipas dosjes belge të Bajrave, konstatohet se banda nuk ndalej në kërcënimet e saj, vetëm te pronarët shqiptar të bareve. Jemi rikthyer drejt për së drejti në emisionin në Shënjestër. Hoxha, do ta nis me ju. A shikonin gjashmëri me bandat e tjera për mënyrën se si funksiononte banda e Bajrave? Pra, a keni pak a shumë një ide se kush mund të jenë bandat e tjera që kanë vepruar si në Shqipëri ashtu edhe në vendet e Bashkimit Evropian në të njëjtën mënyrë dhe formë? Atëherë kjo dosje është e periudhës së lindjes dhe të fuqizimit të kësaj bande, sepse pastaj këta kaluan në ndoshta atëre ishin me vonesë, sepse brutaliteti i tepruar, si duket, i ekspozoi shumë tek autoritetet ligjzbatuese belge, sepse ndër këto paralelisht paranë që grumbullonin për këtë, këta e investuan në trafikun e drogës. Dhe kuptohet edhe në Shqipëri. Por problemi është që kjo dosje është e një periudhe pak të vjetër. Domethënë në kuptimin e fazës tjetër që u sofistikuan këta. Dhe është tipike se si e fillojnë grupet shqiptare jashtë. Domethënë me një mashtrojnë 2-3 vajza, e fillojnë me prostitucion, aty pasaj grumbullojnë njerëz të rinj që i rekrutojnë edhe nga Shqipëria. Dhe për shembull aty kishte në dosje belge ka një fakt shumë interesant. Këtu jemi në fazën që grupi drejtohet nga 5 persona, thoshte, shumë të rrezikshëm, dhe secili prej tyre ka në varësi nga 20 persona të tjerë. Tani imagjinoje, domethënë se këta ishin në krijimin e një organizate me degëzimet e tyre që ti merresh me këtë lagje, me këtë territor, me këto biznese, me këtë lloj punësh, është domethënë është faza që këta janë Fationa e shpjegoj që tha polikriminalës që janë këto lloj grupës, dhe shqiptarët përgjithsisht janë polikriminalës, që do të thotë që meren me prostitucion, me zhvatje, me gjoba, me të gjitha këto, dhe nuk janë të fokusuar vetëm një, po kulmin pastaj të këta e arrin të trafiku ndërkombëtar i drogës pastaj në momentin që u goditën, këta po të shikosh dosjen e goditjes, njeri u kap në Spanjë, domethënë njeri ishte në Spanjë, tjetri ishte në Hollandë, domethënë këta e kishin filluar dhe i kishin shtrirë tentakulat në gjithë Evropën, dhe ashtu, kurse momenti fillimit është tipik, vjedhje banesash, kur shkojnë që janë çera që i thonë ata, janë ose erdhën këta çerat, kjo është faza e parë. Vjedhje banesash me 2-3 prostituta shpërndarës në fillim, në trimat, domethënë kur shikojnë që e ndjejnë veten më shumë, në trimat fillojnë me gjobat, me këtë stilin që e shpjegova pak përpara. Dhe këtu në dokumentar për shkak të trimërisë në Shqipëri për shkak edhe të lidhjeve që mund të krijojnë, po trimëria në vendet e Bashkimit Evropian ku institucionet funksionojnë, ku policia po të vjet nga mbrapa patjetër do të hetoj deri në pikën e fundit. Ka një problem në Bashkimin Evropian, policia është shumë, për shembull në Belgjikë, që e njoh diçka. Edhe kudo, domethënë, është shumë pak e dukshme. Është në kuptimin si këtu policia bën zhurmë, atje nuk bën zhurmë policia. Dhe aty kjo i trimëron akoma më shumë, ju duket sikur kanë një e dyta kur godasin përveç flagrancave, se flagrancat janë, se këtu për shkak ka filluar kanë qelluar me makinë. Përveç flagrancave ata të mbajnë në vëzhgim, kalojnë muaj, vite etj., dhe kjo i bën, dhe këtu pasaj është truri i organizatës që thajë, domethënë do arrin të sofistikohen, që të bëjnë që Bajra nuk arritën do të sofistikoheshin. Dhe rëzimi vjen nga mungesa e sofistikimit. Në fakt, mendoni Fationa vërtet që
Shiko, se po ju drejtohem me emër, mendoni vërtet se janë rrëzuar, pavarësisht faktit që ata sot janë. Ata mund të ekzistojnë dhe sigurisht mund të kenë ato operacionet e tyre, po nuk them në këtë nivel. Më, unë nuk besoj. Unë nuk besoj, domethënë që kjo ka qenë niveli më i lartë, ata mund të vazhdojnë operacione kriminale, por nuk besoj që ata në Belgjik mund të kenë më mundësinë domethënë të ndërtojnë struktura siç ajo që e kishin ndërtuar, edhe për shkak se janë ekspozuar shumë. Edhe në momentin e kësaj, agjencitë lizbatuese kanë rregulla, domethënë, në momentin që Belgjika ka një alarm për ta, atëherë të gjitha agjencitë lajmërohen dhe sigurisht ata vendosen shënjestër, edhe këtu pak a shumë mbyllet jeta famoze e një grupi kriminal, domethënë. Ai pastaj mbahen operacione të vogla, atëherë çfarë ata kanë marrë emri fatjona tani sepse ai tjetri nga burgu në Ekuador po drejton mira tonelata. Po duhet të kuptojmë këtë që ajo që ka ndodhur në Belgjik, domethënë, besoj unë që operacionet e tyre të para përveç prostitucionit janë edhe me shtëpitë e kanabisit. Domethënë përpara se shtëpitë e kanabisit të lindnin nga shqiptarët, domethënë ose të drejtohesh nga shqiptarët në vende si Mbretëria e Bashkuar, Belgjika ka qenë gjithmonë një vend në të cilën shqiptarët kam pasur operacione të këtyre shtëpive të barit. Është një zonë në fakt, e cila është midis Hollandës dhe Belgjikës, që quhet zona e Limburgut, dhe aty domethënë flamandët. Po pra, është zona në të cilën domethënë ja kanë qenë këto shtëpitë e kanabisit. Domethënë kanabisi gjithashtu, kultivimi i kanabisit në hapësira të mbyllura ka qenë një element i fortë i cili ka fuqizuar të grupe kriminale edhe për aksione të tjera. Pastaj gjithmonë maja është kokaina. Në momentin që grupet arrin aty, pastaj nuk duhet të bëjnë asgjë nga këto. Belgjika, Hollanda, sepse Po të shikosh hetimet e kryera nga policia belge, janë hetimet të shtrira shumë në kohë. Ata nisin për shembull me përgjime, vëzhgime dhe në finale fare, sjellin realisht një produkt real sa i përket të mbledhjes së provave dhe në momentin që operojnë me arrestime, është një histori e mbyllur, pra kanë siguruar provat mjaftueshme për ta dërguar prapa hekurave personin e dyshuar, në rastin konkret klanin kriminal Bajraj. Si shihni ju ndërkohë që drejtësia shqiptare nuk operon në të njëjtën formë? Po ne fillimisht policia i arreston, i mban sako në burg, pastaj i liron për mungesë provash e tjera me radhë. Pra si shihni këtë kontrastin e funksionimit mes policive nga njëra ana jo belgë nga ana tjetër shqiptare? Të bësh krahasime është e pakrahasueshme, ndryshe do ishim Belgjik, nuk do ishim Shqipëri, domethënë. Po mendoj që duhet të përparojmë disi se kemi bërë gjithë reformë e tjera me radhë. Gjithë problemi është tek kriminalizimi i gjithë institucioneve. Klodi, duhet të themi të vërtetën. Për para se të verë, sepse ne themi gjyqtari, do më thënë, dhe akuzat, edhe kjo është një mbulec që bëjnë prokurorët përgjithsisht, që e ngrenë stekën e akuzave, bëjnë akuzat të rënda, por nuk është çështje se çfarë akuze formulon ti. Sepse merë hapë kodin penal, ka bërë këtë, kaq vjet për këtë, dhe duket dhe fryet, dhe në fund fare të shfryet. Si ndodh procesi çfryrjes së këtij procesi deri te gjyqtarisë? Edhe gjyqtarët janë budallënë që të bëjnë të japin vendime ekstremisht, domethënë të ekspozuara që janë të ndikuar. Kjo fillon që nga policia, që nga provat. Për shembull, unë kam lexuar një letër porosi për Bajrat para 2-3 vjetësh, në atë periudhën që ka bërë deklaratën Xhafaj, sepse u bë çështje qeveritare, siç e thash, dhe në letër porosi kërkoi që dhe të ju verifikohet me imtësi investimet dhe parat, sepse është lloj grup, e thoshin grup mobil, i lëvizshëm. Nuk është për shumë që të jetë i instaluar në Belgjik, do më thënë, në një kote gjatë, dhe ne të arruajmë në një moment saktuar si që këshin vërën dhe të godasim. Dhe, do më thënë, ata kërkonin, do më thënë, kërkonin të ju priteshin, të ju sekuestroje pasuria, do më thënë, që të dhe goditja bëhe këtu në vendin mëmë, sepse ata këtë kishin si bazë, si qender. Dhe pastaj kishin arritur në një fazë që nuk vinin vetë fare jashtë. E kuptuam, do më thënë, nuk, ose lëvisin në shtetet të ndryshme, dhe qender kam patur, do më thënë, ka patur ultimatum ajtë madhe, dhe prap dhe arestimi këtu ti e di shumë mirë historinë. Këtu ju doli emri në përgjime në këtyre, ju doli në përgjime në dosje këta e prinin intervisa, si peshkatar. Apo ja? Po pa tjetër. Tani, pa diskutim, ishin pa prekshëm dhe vjojnë tjenë pa prekshëm, sot janë të gjithë lirë, dhe prandaj unë ta jo pa që lirë. Unë disha të thosha këtë që në momentin që një grupë identifikohet, dhe Bajri në fakt është identifikuar. Po kemi shumë grupe me dini që janë identifikuar, po ndërkohë janë rikëtyrë më pas që cilë janë bërë mbretër në nësë si kanë... Basë janë transformuar, që kanë gjetur format të reja. Format të reja, kjo është ideja. Grupet më të fuqishme kriminali janë ata që ne nuk flasim ende për ta.
Domethën kjo është rregull numër 1, domethën. Këta çfarë identifikohen? Sigurisht që bëjnë ato mëkatet e tyre, pse identifikohen, edhe gjithë ato papërgjeshmëri që ti shumë mirë e ke kapur në dokumentar, por në momentin që identifikohesh, atëherë operacionet e tua janë shumë kontrolluara, ashtu siç e thash. Ne nuk flasim për ato grupe të cilat janë vërtet fuqishme. Edhe për të cilat do flasim 2-3 vite më vonë kur të na vijë dosja tjetër pastaj nga Belgjika apo nga Holanda. Pra, ju mendoni që autoritetet e huaja ndërkohë vëzhgojnë grupe të cilat policia shqiptare nuk i njeh, nuk i ka. Kompania Belo është rasti i, domethënë që kishte dyshime, por po themi gjithë personat të cilët janë arrestuar. Jo vetëm këtë, unë mund të jap një informacion. Jo vetëm. Jo, më fal, policia, të lutem përparoj. Në pjesën e kompanisë Belo. Domethënë përveç një dy elementeve, pjesa kryesore atyre që u kapën në disa vende të Europës, domethënë që rreth 12 vende, do të ishin të panjohur për publikun shqiptar. Ishin të panjohur, nuk kishim dëgjuar emrat e tyre, por ndërkësh ata rezultonin që ishin një nga organizatat shqipfolse më të fuqishme për sa i përket trafikut të kokainës. Hoxha? Doja të thoshe, domethënë që me që jemi të kjo teme dhe të kjo organizat, që pikërisht belgët, domethënë, kanë në një periudhë caktuar, në një, dhe kjo prandaj është bërë, ti duhet ta dish si informacion, domethënë, në një periudhë të caktuar ndërprem se thet e besimi. Humbja e besimit, sepse ju janë dekonspiruar dhe janë njoftuar dhe nuk është problemi kur ju dërgoni një dosje, për X grup këtu, nuk është problemi se fshiheshin këtu, se këtu nuk fshiheshin, ose merrin masat këtu. Është problemi se merrin masat atje, ju prishin operacionin atje në Belgjik, në Gjermani, në Holland. Domethënë njoftoheshin nga autoritetet tona këtu për... dhe ka patur është një periudhë e gjatë, domethënë që unë kam me përgjithësi, po e kam të sigur, do më thënë që këta, do më thënë, filluan të bojkotojnë. Prandaj, dhe të spaku sot, ti duhet adish, spaku sot, më në fund, ka vendosur, që nuk i ditë dhe emri, me sa di unë si a ditë pakën, një prokuror i cili është i atashuar në Eurojust imbulon këtë të Beneluxit, do më thënë më shumë. Europol dhe Eurojust, do më thënë që... Ata kanë zyrën e mardhënive me jashtë në fakt në spak. E kanë kërkuar vetë të huajt për të shmangur policinë e shtetit, për të shmangur... Për patur kontakte direkte me spak dhe për shmangur të konspirimit. Vetë me spaku dhe aji është aty, ne kemi për shumë kjo ndoshtë del për erë spar, ne kemi një prokuror të spaku, për që është aty ka zyrë, si që kemi këto oficerve të kontaktit që kanë ata... Në fakt, ajo është domës dëshmëri, në fakt, ajo duhet, po pikrisht. Në fakt, nuk është një prokuror në ditë, kemi është një grupë e tre prokurorës. Më duhet të kaloj në publicitet dhe rikthehemi në pjesën e tretë. Bajrat e nisën aktivitetin e tyre kriminal në Belgjik duke rekrutuar vajza të reja dhe duke i shfrytëzuar për prostitucion. Në dosjen belge janë dëshmi të tronditëse të vajzave të cilat do t'i sjellin për herë të parë. Emisioni në shënjestër i përgatitur nga Flanza Gjoni, Dritan Lati dhe Ishela Boksi është treguar i kujdesshëm në fakt për të ndryshuar emrat e vajzave të trafikuara dhe të shfrytëzuara. E ndjekim dokumentarin dhe rikthehemi për ta përmbyllur me bisedën në studio. Bajrat në Belgjik nuk ushtronin terror vetëm mbi pronarët e lokaleve, por kishin krijuar edhe një rrjet të gjerë të shfrytëzimit të prostituimit. Sipas një vendimi të gjykatës së apelit të Brukselit, e cila disponohet e plot nga emisioni në shënjestër, banda drejtohej nga Safet Bajri dhe kishte 10 anëtarë. Në këtë dosje, e cila ju vu në dispozicion Ministrisë Shqiptare të Drejtësisë, tregohet me detaje shfrytëzimi 7 femrave në rrugët e Brukselit, 6 prej të cilave shqiptare dhe një shtetase rumune. Sipas dosjes në fundin e vitit 2009, Bëllëzrit Bajri kërkuan azil politik në Belgjik. Menjëherë pasi depozituan kërkesën, ata nisën aktivitetin e tyre kriminal. Më 22 shkurt të vitit 2010, pra rreth 2 muaj më pas, policia konstaton në rrugë një femër e cila prostituonte. Femra në rrugë u identifikua me emrin Sara. Policia lokale belge ushtroi më njëherë kontroll në regjistrat e popullatës, nga ku rezultoi që vajza ishte shënuar si bashkëtuese e Saad Rustemit nga data 1 shkurt deri më 25 gusht të vitit 2010 në një banesë në Sharbek. Më datë 22 nëntor të vitit 2011, policia ushtroi një tjetër kontroll në një tjetër banesë të Saad Rustemit. Aty ku gjeti 4 shtretër dhe 4 dollape me veshje femrash, si dhe pasaportën e një tjetër vajze me emrin Kristina. Pasaporti u gjendë fshehur poshtë çatisë së shtëpisë.
Pak ditë më pas, policia ndërmori një tjetër aksion në këtë banesë, ku gjeti brenda Seadin Mesarën, vajzën që më herët ishte identifikuar si prostitutë në rrugët e Brukselit. Gjetmarrjes në pyetje më 16 dhjetor 2014, Sara pranoi se punonte prej afro një viti e gjysmë si prostitut në Avenue Louis. Të njëjtin zanat kishte ushtruar dhe në Game Blocks, ku më pas ishte bërë drejtuese e një bar kampanjë në rrjetin e namurit. Ajo i tregoi policisë se një Sabrinën, që gjithashtu punonte si prostitut në Avenue Louis, sikurse Angelën dhe Malvinën. Në dosjen e hetimit të prokurorisë së Brukselit, ishin shënuar ndër të tjera edhe disa biseda telefonike, që ishin kryer nga vajza që ishin shënuar si bashkëtuese e Saadit. Gjatë këtyre bisedave del hapur, jo vetëm aktiviteti kriminal i vëllezërve, por edhe shfrytëzimi i vajzave në ndhunë dhe terror. Nga komunikimet telefonike të Sarës, hetuesit zbuluan dhunën që vëllezrit Bajri ushtronin ndaj vajzave. Më 9 shtator 2014, Sara i qahet Angeles se i duhet të punoj gjithkohës dhe se ndihet e lodhur. Më 14 shtator 2014, Sara i shpjegoi Sabrinës se nuk ka për të ardhur në festën e ditëlindjes së Safet Rustemit, sepse e dinte që Said Selhani do të pinte dhe do të agudiste siç e ka zakon. Gjatmarrjes në pyetje në polici, Sara pranoi që gjatë një muaji personi në fjalë kishte ushtruar dhunë mbi të. Edhe pse më vonë modifikoi fjalët, duke pretenduar se ishte një zënkë ndërsjellë dhe se kjo ka ndodhur në një bar në Spanjë. Përgjatë njëjtës bisede, ajo u shpreh edhe në lidhje me Sabrinën, aktivitetin si dhe meshkujt e tyre. Të njëjtën ditë Angela e kërkon që ta dërgojë dushin në kafe për të evituar që ajo të rrihej prej Safet Rustemit, gjë që tregon se ajo është ende në kontakt të vazhdueshëm me dushin, ndryshe nga ato që thotë. Në 3 tetor 2010 i ka telefonuar dikujt që ka mbetur i pa identifikuar dhe që i ka kërkuar të thotë në rast kontrolli nga policia se ajo dhe dushi janë të dashur. Përgjatë një komunikimi telefonik me 14 shtator 2014, Kristina dhe e quajtur Sabrina po bisedonin rreth një ngjarje ku përmendej fakti që Sara ishte rrahur sërish nga dushi. Gjatë bisedës u përdor edhe termi makro dhe Kristina shton se duhet bërë një kryq mbi makrot Rustemi. Nga hetimet e gjata dhe të shumta të policisë belge mbi aktivitetin e vëllezërve Bajri në shfrytëzimin e prostituimit në Belgjikë, del se nga data 22 shkurt 2010 deri më 3 tetor 2014, që përkon me ditën e arrestimit të Saad Selhani, ai ka bashkëtuar me Sarën, ose ka patur kontakte me të, dhe që nuk është as pak e kundërshtueshme që përgjatë kësaj periudhe ajo punonte si prostitut. Nga shqyrtimi që ka bërë gjykata është faktuar që i pandehuri Saad Selhani e ka rekrutuar Sarën që në Shqipëri me qëllim që ta dërgonte atë drejt prostitucionit dhe ka përfituar nga prostitucioni i asaj, atë që ai e quante Mikesh. Ndërkohë, në lidhje me të pandehurin Safet Rustemi, nga dosja mësohet se që përgjatë periudhës 30 gusht 2013, 3 tetor 2014, ai ka strehuar të quajturën Angela për qëllim e shfrytëzimi në prostitucion, si dhe ka përfituar nga prostitucioni i saj duke përdorur dhunën, kërcënimet dhe detyrimin. Angela rezulton se është kontrolluar për herë të parë si prostitut në datën 30 gusht 2013 në Avenue Louis në Bruxelles. Në atë kohë, ajo banonte së bashku me të pandehurin Safet Rustemin, i cili e strehonte atë. I pandehuri Safet Rustemi është kontrolluar në datën 4 nëntor 2013 në orën 1:44, kur po qarkullonte me shpejtësi tepër të ulët në Avenue Louis, e njëjta rrugë ku Angela punonte si prostitut. E pyetur në datën 3 tetor 2014, ditën e arrestimit të Safet Rustemit, Angela ka deklaruar se banon në një ndërtesë me dy prostituta të tjera, të cilat, sipas elementëve të dosjes, kanë lidhje me klanin Rustemi. Pyetjes së inspektorit të policisë, nëse ajo ka shkuar për t'u mjekuar në spital gjatë muajit të kaluar, ajo i përgjigjet pozitivisht dhe shton: "Urrëzova nga shkallët, pasi më ngeci taka dhe rash. Kjo është e gjitha." Por dhuna e Safet Bajrit ndaj vajzave që prostituonin, siç do të dilte edhe më vonë nga hetimet, do të ishte e pashoqe. Të fakte dëshmon edhe dhuna rënqetëse ndaj njërës prej tyre, së cilës i kishte thyer legenin. Më 4 shtator 2014, Kristina, njëra prej dy prostitutave me të cilat banonte së bashku, është dëgjuar të thotë nga një vajzë tjetër që quhej Alesia, me të njëjtin profesion se Safeti, pasi kishte pirë, i kishte thyer legenin Angelës. Kjo e fundit më pas dërgon një mesazh SMS në Shqipëri, në të cilin i shpreh korrespondentit të saj që ka legenin të thyer dhe se është Safeti që e ka goditur. Të nesërmen, në një bisedë me Sabrina, Angela i thotë se ajo vetëm sa e pyeti Safet Rustemin për arsyen që e shtynte të pinte aq shumë
në një kohë që ajo punonte për të pa problem, që pastronte, që lante enët dhe përgatiste për të ngrënë për të. Një ditë më pas, Angela i thot Sabrinës që ka shkuar në spital për të hequr fashot nga legeni dhe duhet sërish të punoj, pasi nuk kishte para. Fal këtyre përgjimeve, prokuroria arriti në përfundimi se nisur nga këto biseda, Angela nuk ishte as pak e besueshme kur thoshte që kishte rënë nga shkallët. I pandehuri Safet Rustemi është ende më pak i besueshëm kur u thot hetuesve në datën 3 tetor 2014 se Angela është një vajzë që e takonte her pas here për t'u zbavitur, që nuk e dinte ku punonte dhe se nuk e kishte goditur kur. Ajo është po aq i pabesueshëm kur i thot gjyqtarit hetues që nuk e di më se merret Angela në jetën e saj të përditshme, që nuk e ka dëmtuar kur dhe me që ishte kështu, nuk kishte dëshirë të shprehej. Mirë po prokuroria nuk e ndali këtu verifikimin e saj. Komunikime telefonike midis Angelës dhe Safet Rustemit treguan të kundërtën e dëshmisë së këtij të fundit. Nga këto dëgjime telefonike del se Angela dhe i pandehuri Safet Rustemi kanë patur kontakt të vazhdueshëm gjatë muajit shtator 2014. Në datën 9 shtator 2014, Angela i uron ditëlindjen Safet Rustemit dhe më pas janë dy klientë që e telefonojnë. Ajo e ritelefonon Safet Rustemin për ta pyetur se tek cili klient duhet të shkojë. Në datën 10 shtator Angela flet me Sabrinën në lidhje me festën organizuar me rastin e ditëlindjes së Safetit dhe ajo i tregon se paratë që ajo fiton nga puna si prostitut ndodhen në një dollap tek dhoma saj. Po ashtu ajo thot se Safet Rustemi i kërkoi që t'ia sjellë pra 3200 euro për t'ia dhënë këngëtares që këndoi në festën e ditëlindjes dhe se Safet Rustemi i kërkoj të punonte më shumë dhe që të mos kthej në banesë shumë herët. Angela shton se këngëtarja fitoj në një natë shumën që asaj i është dashur të mbledh prej prostitucionit të saj në 3 muaj. Në datën 14 shtator 2014, Safet Rustemi i thot Angelës që të shkoj të punoj pasi nuk kanë më para. Angela i qahet që është detyruar të prostituohet prej faktit që ai nuk ka para, në një kohë kur nuk ndihet në formë. Safet Rustemi i thot disa fjalë për gëdhelse dhe më pas e nxit të shkoj te klientët për të sjellë para në shtëpi. Në datën 22 shtator 2014, pasi i thot Maria se Safet Rustemi ia merrte të gjitha parat dhe se ishte në gjendje ta linte pa ngrënë, ajo i thot gjithashtu se Safet Rustemi mund edhe ta vrasë, sepse ajo tha diçka që nuk duhej të thoshte. Por kishte frikë nga Safeti, nga zemërimi i tij, dhe e shite veten të vdekur, edhe pse thot se gjithashtu ishte apasionuar pas tij. Në të njëjtën ditë, Safet Rustemi merr një telefonat nga vëllai i tij nga burgu në Shqipëri. Me shumë dashamirësi, e urdhëron që të mos e godas Angelën, për ndryshe gjithçka do të mbaronte mes tyre. Të gjitha përgjimet e kryera nga prokuroria belge rrëzuan edhe alibin e Safet Rustemit, se paratë që shpenzonte pa tepri ishin të ardhura nga familja në Shqipëri. Prokuroria i rrëzoi pretendimet e bajrit në gjykatë. Të ardhurat personale që përfitonte i pandehuri Safet Rustemi dhe që mbrojtja e kërkon t'i trumpetoj me të madhe me qëllim që të mbroj tezën saj, nuk varej nga të ardhurat e Angelës, e kanë burimin e tyre në mënyrë fare evidente, jo nga rritja e peshkut që familja Rustemi kultivon në Shqipëri, por nga aktivitetet të tjera të paligjshme. Si rjedhoi të gjitha konkluzionet në lidhje me akuzat të trupit të parë gjykues në lidhje me të pandehurin Safet Rustemi, mbeten të faktuara. Safet Rustemi u lirua më datën 22 tetor 2015 nga dhoma e akuzës, por u arrestua sërish më 17 tetor 2016. Por edhe pse u lirua, ai vazhdoi të ushtronte normalisht aktivitetin e tij në trafikun e qenieve njerëzore. Më 3 mars 2016, konstatua se Angela ishte kthyer sërish në Belgjikë dhe punonte sërish si prostitut në Avenue Louis. Sipas dosjes hetimore, ajo ishte kthyer në Bruksel me kërkesë të Safet Rustemit, çka faktonte se ky i fundit shfrytëzonte ende prostituimin e saj, ku janë regjistruar 3 biseda në 3 ditë ndryshme mes tyre. Ndërkohë që Angela ka rezultuar se ka punuar për Rustemin deri në vitin 2016 në rrugë. Por Safet Bajri e kishte ushtruar kontrollin mbi prostitucionin edhe gjatë kohës së qëndrimit në burg. Duke përfituar të ardhurat nga prostituimi i shtetasës rumune Victorian, ku në dosjen e prokurorisë belge, nga përgjimet e bisedave të Safet Rustemit me Victorian, del se ai kërkon të dalë në punë dhe se kur të ishte në vendin ku prostituonte duhet i telefononte. Ndërsa në një tjetër proces verbal, del fakti i trafikut të lëndëve narkotike, aktivitet në të cilin ishte përfshirë që kur ishte liruar nga burgu. Thank you.
Jemi rikthyer drejt për së drejti në pjesën e fundit të bisedës. Fationa, dua tani sërish me ju. Autoritetet belge kanë një interes të shtuar për Shqipërinë. Kohët e fundit të hetues belg kanë zbarkuar disa herë në vendin tonë, kanë kërkuar informacion për grupet kriminale shqiptare, duke qenë se ju bëni studime her pas here lidhur me kriminalitetin dhe elementët shqiptar në atë pazhin e madh krimit organizuar. A mund të na thoni në gjuhën e shifrave se cilat janë bandat më të rrezikshme kriminale që operojnë jashtë, nëse keni numrin e personave të arrestuar si në Europë ashtu edhe në vendet e Amerikës Latine? Në fakt Lodi nuk është vetëm Belgjika, është edhe Holanda. Ne duhet kujtojmë për shembull që në 2019 pati një krizë diplomatike midis Shqipërisë edhe Holandës, domethënë, për sa i përket kriminalëve shqiptar aty. Për herë të parë, domethënë, një shtet si puna e Holandës iniciojë një proces në Komisionin Evropian që kërkonte edhe bllokimin e vizave për qytetarë shqiptar për shkak të krimit të organizuar. Po që fatmirësisht, do me thënë, pati një loj reflektimi. Nuk ishte edhe bashkëpunim me autoritetet. Ne kemi diskutuar edhe bashkë në panelet të ndryshme që autoritetet holandeze nuk sillnin informacion për faktin se kishin dyshime për dekonspirim. Ne kemi thënë, e tha pak më herët edhe Hoxha. Pati një loj, si të thuash, do me thënë, në këto momente që ne po flasim, pak në informacion që unë kam, është vendosur një farë besimi. Nuk mund të them që besimi është 100%, se sigurisht një vend i cili ka dekonspiruar për kaq vite nuk mund të jepet besimi, por do me thënë, mendohet që është në një loj niveli tjetër, do me thënë. Tani, për sa i përket grupeve shqiptare, pse ata zgjedhin për shkakun vendet e Beneluxit, është pikërisht fakti se aty kanë dy portet më të mëdha, po themi të Europës, Rotterdami në Holandë, është edhe porti Anversës në Belgjikë. Dhe në ato porte, në fakt, zyrtarisht me gjithë të dhëna, domethënë, hyn kokaina më e madhe, domethënë, sasisht më të mëdha të kokainës në Europë. Domethënë ato janë portat lidera. Një vit del Anversa, një vit del Rotterdami. Dhe nuk është e rastësishme në fakt që shqiptarët janë aty. Nuk janë vetëm shqiptarët, janë edhe grupe të tjera nga gjithë bota, por që sigurisht ne kemi interesin e shqiptarëve. Tani përsa i përket të shqiptarëve, nuk ka asnjë dyshim që në 10 vitet e fundit shqiptarët janë kryesisht angazhuar në tregun e kokainës. Për shkak se ne kemi diskutuar për krimin e lidhjeve direkte në Amerikën Latine dhe pikërisht për këto celula kriminale që këta kanë në vende si Belgjika apo dhe Holanda, që bëjnë të mundur që droga e cila vjen në këto porte të mund të arrijë të merret për tyre dhe më pas të shpërndahet. Tani nëse ne do t'u kthemi shifrave, kjo ka dalë para pak ditësh në fakt, është nga zyra e OKB-s për sa i përket drogës dhe korrupsionit, nga viti 2018 deri në vitin 2020, domethënë në 2 vite, shqiptarët kanë pasur numrin më të, kanë qenë të arrestuarit me numrin më të madh për sa i përket kokainës në Europë dhe fiks 266 persona nga një vend me 3 milion persona siç është Shqipëria. Të dytët në këtë renditje janë brazilianët me 256 të arrestuar për vepra që lidhet me kokainën. Po në raport me në një kohë Klodi, shtetasit e Ballkanit për shembull apo të jo, do të them shqiptarët janë më shumë, do të them me këto dhëna janë më shumë se shtetasit e tjerë të Ballkanit. Do të them ata arrin edhe janë në gardë, do të them dhe kanë të kaluar vende si Brazili që ka 216 milion banor. Nga ana tjetër, kolumbianët vinë të tretët. Ndonë se është vëndi i cili është produsi më i madhë botërori kokainës. Tani do të thotë që a janë shqiptarët angazhuar në tregun e kokainës? Janë, absolutisht. A janë vetëm shqiptarët? Sigurisht që nuk janë vetëm shqiptarët. A duhet punë? Duhet shumë punë. Në fakt, edhe ajo që farë është më rëndësishme, duhet bashkëpunim. Se pa bashkëpunim, asë një gjë nuk bëhet. Hoxha, si mund shkatrohen grupet kriminale shqiptarë, për shumë klani kriminal Bajri, si mund të marë fund një herë për gjithmonë të mos ketë asë një ndikim, sepse vërtet ju thatë që është një klan i cili nuk ka patur formën më të lartë sofistikimit, por ne kemi fakte konkrete që ato janë aktive dhe sot në Shkodër, në forma dhe mënyrat të ndryshme. Cili është ai qelësi suksesi që autoritetet mund ta përdorin për të shkatruar këto grupe, sepse në fund fare, ajo që farë në bënd dëm, jo vetëm shoqërisë, por edhe Shqipërisë në tërsi në arenën ndërkombëtare? Ka vetëm një qelës, ndiqë para. Është ajo që bërë Italia në vitet 80, edhe atë arriti krimi, do më thënë, Koza Nostra, dhe mafia arriti, do më thënë, që kapi gjyqtar, kapi policin, kapi ministrinë e drejtësisë, politikën po e po djetë, dhe gjdo gjë filloj, do më thënë, duke ndjekur param, do më thënë. Duhet të kuptojmë që këtu krimi, gjithë kjo droge madhe që levrojnë shqiptarët në Evropë dhe që normalisht përdoret Shqipëria si port edhe rishpërndajt, po dhe mos harrojmë dhe heroinën, është, ne themi ujku për këtë, po heroina në fakt prej shumë kohë, shumë vitesh bën kërdin dhe Shqipëria ka qenë linja Turqi, Afganistan, Turqi, Maqedoni e Veriut, edhe pastaj e përpunuar në Shqipëri dhe kaluar prapë në Europë, ka qenë një nga më të konsoliduare, do të thosha, dhe që vazhdon e pa shqetësuar, sepse po të vëmbre nuk kemi kapje heroine. Dhe e vetëmja mënyrë është
që këtu në Shqipëri për fat keq, domethënë cikli mafias po e ndërthurur me mafian ndërkombëtare, jo vetëm shqiptarë, se themi shqiptare, po janë tashmë kanë arritur në një ndërthurje të jashtëzakonshme që nuk i dallon dot, secili bën pjesën e vet, ka arritur domethënë që të futet në ekonomi. Domethënë, pastrimi i parave këtu po bëhet në mënyrë të ligjshme. Domethënë, gati në mënyrë të legalizuar dhe një fenomen që është jashtëzakonisht i rënd dhe që do t'i pëlqas, që shumë pak po e trajtojmë neve si gazetar dhe shumë shpejt do pëlqas, por ndihet në bazë dhe në biznes, është fenomeni i fajdeve. Këto grupe, domethënë kur nuk çajnë dot për ta pastruar në mënyrë të ligjshme, këto para fillojnë dhe e japin me fajde. Ke biznesmen të mëdhenj, ke biznesmen të mesëm, ke njerëz në halle etj. Që kanë rënë në kurthin e këtyre krimeve, sepse çfarë ndodh, domethënë shumë vrasje po bëhen për këtë gjë, shumë kërcënime që nuk i dim po bëhen për këtë gjë, sepse këta japin fajde, po nga ana tjetër kanë edhe një grup të armatosur që në zhargon quhen çera që të vinë të kërcënojnë çdo ditë nëse nuk i kthen etj. Por bëhet fjalë për shumë të mëdha. Unë di raste që ka biznesmen që ne quajmë shumë të mëdhenj dhe detyrohen, domethënë që marrin kontrata publike vetëm sepse janë të detyruar do ta marrësh të kontratë publike, do paguash sepse do fusësh në lojë, do marrësh kontratën 50 milion euro nga shteti se do futesh në lojë dhe 10 milion euro e mia dhe kështu me radhë. Dhe nga ana tjetër çfarë po bëjnë? Kur shikojnë që pikasin nga agjencitë huaja apo dhe ju del emri këtu në Shqipëri, po ju shesin pronat dhe pasuritë e patundshme, po ju shesin njerëzve ata që ne në mënyrën me zhargonin quajmë oligark, po njerëz të lidhur me politikën dhe që kanë ndikim mbi institucionet e shtetit, po ju shesin pasuritë e patundshme që kur të me dini jemi në minutën e fundit. Ndiq para në fakt është një shprehje që sigurisht do të jetë sukses në luftën ndaj krimit organizuar. Po si e shpjegon që Shqipëria dështon gjithmonë duke ndjekur këtë shkret para? Po nuk është e lehtë në fakt, sepse ato hetimet financiare janë gjithmonë hetimet më të vështira për të bërë. Edhe sidomos një polici edhe prokurori edhe organe lisbatuese që ne kemi me aftësi të kufizuara, domethënë është e vështirë. Është e vështirë, domethënë për ndjekur paratë është e vështirë. Dhe nga ana tjetër duhet të kuptojmë që ata të cilët u sulmohet pasuria, edhe ata bëjnë përpjekjet e tyre maksimale për mos ta humbur këtë pasuri, duke nisur që me avokat, duke nisur që me manovra, domethënë për ta bërë këtë gjë. Unë mendoj që Shqipëria ka shumë për të bërë përsa i përket luftës kundër pastrimit parave, por nuk mendoj në fakt që një vend si Shqipëria është dhe kaq shumë interesuar për të thënë të drejtën për të bërë një luftë të suksesshme ndaj pastrimit parave. Se duhet kuptojmë në fakt. Duket që shumë njerëz në qeveri e kanë atë mentalitetin që hajde se vendet që janë në zhvillim edhe sipër kanë nevojë edhe për këto para të pista ndonjëherë për të filluar dhe për të ndërtuar, sepse edhe vendet e tjera të botës në fakt e kanë nisur, e kanë kaluar si fazë dhe po themi në New York, një pjesë e mirë atyre që sot ne i shikojmë Gradacela edhe ja adhurojnë nga gjithë bota, kanë pasur themel parat e mafias. Domethënë, e para është e vështirë, e dyta nuk është e sinqertë dhe autoritetet preferojnë të përfitojnë nga këto para që pastrohen për të pasur zhvillim edhe për të hapur vende pune që ata vetë nuk mund t'i hapin. Faleminderit Fatjona Medinit për gjithë kontributin e dhënë sonte në Shënjestër. Faleminderit kolegut tim Poli Hoxha, të dashur teleshikues. Ky ishte emisioni në Shënjestër për këtë mbrëmje. Ishim live në këtë 1:20 transmetim. Do të rishihemi bashkë të mërkurën e ardhshme, ndërkohë në përditshmëri në kërkim të lajmit dhe mbulimit të ngjarjes më të fundit. Natë e mirë.